20.000 lule punëdore e viktimave të përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë u vendosën të premten në sheshin qendror të Prishtinës në shkronjat e thirrjes Bëhu Zërim për nder të ditës ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale në konflikt. Numri i luleve simbolizon numrin e viktimave të këtij krimi që besohet të kenë pësuar gjatë luftës. Veprimtaria organizuar nga Qendra e Kosovës për rehabilitimin e viktimave të torturës synon rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve lidhur me gjendjen e të mbjetuarave të përdhunimeve gjatë luftës, thot drejtoresha e kësaj qendre Feride Rushiti. Ne po gabojmë rënd duke i paragjikuar ato për faktin se duke i vuar ato në heshte, në marginat familjes dhe duke i izoluar ato, pijapim zë dhunusit për të qeni lirë dhe për të mos e marrë ndërshkimin e merituar. Prandaj mendojmë që vetëm bashkarisht me institucionet e Kosovës, me parlamentin, me ministrin për punë dhe mirëqenie sociale dhe ministri tjera relevante, ne mund të ndërtojmë një gjeneratë të ri, një shoqëri paqësore, pa dhunë dhe të reflektojmë për të ardhmen. Vetëm duke u ballafaquar drejt me të kaluarën e luftës. Në nderim të viktimave të përdhunimeve në qendër të Prishtinës u mbajt edhe një parakalim. Ish presidentja e Kosovës Aki Fete Jahjaga tha se drejtësia për këtë kategori të shoqërisë është vonuar. Dhe është obligim i yni institucional dhe obligim i yni shoqëror që të gjithë ata kriminel që kanë bërë këto krime makabre ndaj të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës të sjellen para drejtësisë, se ka ardhur koha që 20 vite apo 21 vite tani pas përfundimit të luftës neve nuk e kemi as të vetmin kryerës të këtyre krimeve i cili është sjellur para drejtësisë. Këto lule anemon duhet t'i mbaj në veçanti se cili përfaqësues i Kosovës që ulet në tavolinë me Serbinë, që në radhë të parë t'ja përkujtoj vetvetes dhimbjen që akoma e kanë këta 20.000 njerëz tanë, e në veçanti gratë, por t'ua përkujtoj përfaqësuesve serb krimin që e kanë kryer. Dhe të bëjmë thirrje të gjithë së bashku që kryerësit e këtyre krimeve të dalin para drejtë. Ende askush nuk është dënuar për këtë krim lufte, ndërsa edhe rrëfimet për të derivonishin shumë të pakta, për shkak të frikës nga stigmatizimi. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.